Aja ke puth balin ndër një rënonës. Aja ke puth dorën ndër një rënonës. Aja ke puth. I ke bërë 14 vjetë që a ke puth dorën nonës. Shko më rësonë të mere puthja dorën nonës. Shko puthja balin nonës. Po dhe babës, o puthë në dy faqe. Se i ke hak shumë, i ke hak nonës. Shumë i ke hak nonës. A din mërë që ka ka hek, ajo e shkret nën mujtë ditë kur të ka mojtë në bak. A din që ushqimin e saj, ajo e ka nda për ty. Po a din që ajo në momentin kur ka ardhë kaderi Allahut me lind, ajo e ka prek vdekjen. Ty lind nana e përjetën vdekjen. Nana kur lind, takohet me vdekjen. Dhe është në gjendje edhe me vdek, me pështu fëmijën e saj. Po a din mërë që të ka jabë gji. Po e din nënës tonë dhe sahëri ju ka rutullu zemra. Edhe i rutullohet zemra. A din sahëri nëna jo të kanë ditë pa gjumë për ty. A e din edhe ti donë nënës tonë dhe mi u rebelu. Të gjithë e kanë vendin e vetë. Nëna, fëmija, gruja, baba, shoki. Po për grun me haru nënën. Vallahi i njëri kesti. Ti njeri keq për gru, mos me i po nënës. Vallahi më ka arë një gru. Më thotë, ma ka qitë muri në djallë jemë në bërë. Një djallë të hasretit e ka. Pse ka lypë motra hisë. Nuk po du pare me mjetë. Mos të më lenë të shpia me i shku. Po vesile dhe vjenë të une, në saba, mos të hirë. Vesë të thotë, a ki flejtë në anë. Se 5 vjetë veshtë e mi, jënë smu se kanë ndi që 5 vjetë fjallën, o, nana ime, a ke fletë. Kjo njeri keqë, të do të me re, shumë me re, këtë pisë, këtë iblisë do të me re, shumë, se këto vetëm dajaki e bjenë në vendë dhe edukonë. Ne jemi muslimanë, islami ka rahmetë, i badet i madh është me i bo hizmet nonës edhe babës. Mas i badetit ndaj Allahut nuk ka i badet ma të madh se sa me i këqyr nonën edhe babën. Ish njës djali ri me shkun gjihad. Luft me pejgamberin a.s. Luft, o bohazër me arë. I tha, e kelon dikon të shpia, tha nonën edhe babën. Kush ka mu kujdes për ta? Tha s'ka ma zla s'motër. Irgja i lejhima. Idhëb i lejhima të fihima të gjahë. Këthau, unë isë në luft, këthau, tha ti gjihadin edhe luftin e ki, më kujdes për nonën dhe për babën. Një djarë tjetër, kishë marë, dheke me marë pjesë në luft me pejgamberin a.s.m., nona dhe baba ka ishin. Pejgamberi tha, shko këthau, tha, boni me kesh e mu disponu, se gjihadin e ki të nana edhe të baba. Po qëfar njeri është e breqia këthën fjale nonës dhe babës? Po qëfar njeri është braj që e ngritë zonin para nonës edhe para babës bre? Qëfar njeri është e bre? A ti që do të mi bati? Kuku që do të mi bati? Allah i rahmet bof që do të mi bati. Me e ngritë zonin nonës. Po s'fja që do nona, më s'fja që do në bë nona? Une e di që në njerë nona të marin dalash. E di që do babat ka njerë marin dalash. Po ti nuk ke drejti. S'ke drejti. Këtë me nona dalash, s'ka gojnë. Mora ti mos i hinë hak nonës, se ti e në hak të nonës, se nona ti në hak ty për në madhe. E ka marë nonën plak në kohën e pejgamberit a.s. Me kry haqin, e ka hypë në shpind, e ka kry tavapin, e ka kry haqin, edhe kër e ka kry haqin tash pa ka artë, si më thonë i krenu me... Tha, ku jam unë, tha, a ja kryva borgjin nonës? Tha, vetëm një herë kër nona ka thonë, ah, vetëm që ka që ki dalë hak nonës. Po kjo është rast gjithësësi i prekshëm. Edhe inshallah na i prek zemrat tona e vetëdijsohemi. Në kohën e Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhuma ka ndodhur kjo ngjarje. Masi ka vdekur pejgamberi, po hala gjallë muslimant e parë, hala gjallë sahabët. Një njeri në Mekë po pin raki i dehur, dëgjoj me vëmendje. Edhe kur po vjen të shpia, aqë shumë po pinë raki, po dehet, pe hum kontrolin, s'po din që ka me bo. Një natë prej natëve, i del nana për para, e rehë nanën, leqi e rehë nanën, mirë po ne po flasim për një ngjarje para 14 shekujve, s'ka pas shporeta dhe fura, po buken e kanë pjek, e kanë qenë një grobë,
edhe kanë bërë si me thonë furë, edhe e gjunë nonën në atë gropën e zjarit, edhe nana digjet edhe vdekë. Ky i dehur, s'po din kur gjohë. Kur zgjohet në sabah, i delë të shpia, e shë shpinë të mbushum me plët njerës. I thotë grusë që kanë ardhë të njerës. Thotë, neve në ka ndodhë kiameti, a din që ka ke bo mbranti? E ke rehë nanën, edhe e ke gjujtë nanën në atë gropën që i kemi pjekë bukt, edhe nana o dekë. Ky njeri ka vendosë mu pëndu të Allahu dhul gjelarë. Dhe ka kajtë shumë, e o pëndu të Allahu dhul gjelarë, shiqani qëfar pëndini. Abdullah ibn Abbas e ka zbulu këtë njeri. Thotë Abdullah ibn Abbas, jam kanë të e kry haqin. Edhe kërë orë dita e fundit e haqit, thotë e kam pa një njeri të kajtë, nuk kam pa njeri që ka kajtë ma shumë sa i njeri. Atë shumë kajke, atë shumë ishë, i bom pishmon, atë shumë ishë i lodhëm, s'ka mujtë pashku mu afru afërtina, edhe me i thonë, që ka halit, qatë pas ka gjithë ty? Thotë, unë jam qaj njeri, që 40 vjetë e kry haqin, që 40 vjetë e kry haqin, kur vjen dita e fundit e haqit, del nizo edhe thotë, krejt haqilerve Allahu ju ka pranu haqin, vetën ty shta ka pranu Allah haqin. Që 40 vjetë jem ty vujtë. Thotë, që ka ke bo ti? Që ki bo? Thotë, one që shtu kom bo. Kom pira ki, e kom rejnu në tem, e kom gjytë në grobë, o djekë. Që 40 vjetë une nuk i ndali lotët e mija. Që 40 vjetë une nuk i ndali istigfarin edhe pëndimin tem të Allahu dhul gjelarë. Që 40 vite e kry haqin, Allahu s'ma ma pranon për.